Për shëndetje në nëzënës të dashur, mirë se po takohemi së rishë me mua, jemi në lëndën Gjua Shqipe, së bashku do të zhvillojmë njësinë mësimore 8 marsi, dita e nënës. Pra nëzënës të dashur, sëdë është një ditë shumë, shumë, shumë e veçantë për ne. Pra është 8 marsi, është dita e nënës. Unë besoj që sëdë do të knachemi me njësinë mësimore, por e cila nuk ndodhët në tekst, pra kemi numrin 8 që shofim në ekran, qëfar simbolizan numri 8? Numri 8 simbolizan datën apo ditën 8 marsin, ditën më të veçantë për nëna tona, për vajza tona. Ja, po shofim në ekran, kemi një nënë dhe dy fëmi. Fëmijët po i dhurojnë lule nënës. Pra, dita ndërkomtare e gruas festohet me 8 mars gjdo vit. Ajo përkujton levizjen për të drejtat e grave. Të dashën zënës, Me datën 8 mars të vitit 1910, në Shëba, Kanada e në vendet e tjera të botës u bën protestat të mëdha për të drejtat e gruas dhe pikrisht atë ditë të drejtat e gruas dhe të burit konsiderohen të drejtat e tyre. Tradicionalisht, për gjithë 8 mars, fëmijët në shumë vendet të botës ju dërojnë nënave të tyre lule e gjërat të tjera me shenë dashurie për nënën. Pra, sa po, ndëgjuam një historik për të të marsin, ditën e nënës, dhe një historik se si këto të drejta janë zhvilluar në ko të ndryshme. Të drejtat e grave, pra janë të drejta në kuadët të të drejtave të njeriut, me një vëvendje të veçant për gratë dhe vajzat, në të gjithë botën në disa vende, këto të drejta janë të mbështetura me ligj. Por në vende të tjera, këto të drejta i njërohen dhe shtypen. Dashuria e nënës është ajo që mundëson një qendje normale njërzore të bëjt të pamundrën. Pra, nëna është ajo që neve në jepë frymë, në jepë përkraje dhe mësë shumë ti ajo që na jep dashuri dhe ne pa dyshim me dashurinë e saj, me përkrajen e saj, me frymën që na jep ajo, ne bëjmë çdo gjë, bëjmë edhe të pamundurën. Por natyrisht që gratë, nënat ne duam ti përkrahim, sepse ato duan përkraje, duan respekt, dëshirojnë të drejta, dëshirojnë të jenë të barabartë në shoqëri. Gjdo gjithë që themi për nënën është e pakët, sepse nuk ka fletore as liber që mund t'i zë fjalet për të. Gjithmon do t'jemi falenderus nda i nënave tona, sepse ato janë dhe do të mbetën dashuria më e madhe për ne. dhe ty është të pje, pra keni të punoni një kartolin për nënën dhe të shkruani një fjalet më të bukra për të. Unë jam i bindur që ju do të bëni më të bukrën kartolin dhe të shkruani dhe do të shkrua një fjalet më të mira për nënën të uaj. Nëzën së dashur, kjo ishte njësia mësimore, unë besoj që ju jeni knachur me njësin mësimore, Andaj nga unë miru pafshim në njësin e radhës.